Bëm një inspektim në qendrën e përqendruar të vaksinimit në qytet në Vlorës, ku mbulohet rajoni 2, po ndërkohë vijon vaksinimi të gjitha qendrat shëndetësore dhe ambulancat ku do në vend. Për qarkun e Vlorës janë më shumë se 26.000 vaksinime të kryera, përfshirë këtu të moshuarit, arsimtarët, forcat efektive të policisë dhe gjithashtu edhe gazetarët e terrenit dhe operatorët. Pra, vaksinimi po shkon me ritme shumë të shpejta, ne do të vijojmë të shtrim vaksinimin masiv në grupmoshën plus 60 vjeç, duke filluar nga 2 ditët e ardhshme. 100.000 dozat e vaksinës të mbritura para 2 ditësh, tashmë janë ushtruar gjithë proceseve të certifikimit dhe validimit, dhe prej ditës nesërme, ditës sonë, shpërndahen në gjithë qendrat e vaksinimit përqendruar në gjithë vendin për të vijuar pra vaksinimin masiv të grup moshës plus 60 dhe sigurisht edhe me target grupe të riskuara të cilët janë në fokus të programit tonë vaksinimi. Sigurisht që prioriteti prioriteteve plus në moshat plus 60 vjeç janë të smurët kronik, por gjithsesi fasha do të ulet duke vijuar dhe duke patur disponibilitetin e vaksinave. Ne kemi vendosur si objektiv 500.000 vaksinime deri në muajin maj dhe në varësi të disponibilitetit dhe ne presim vaksina tjera edhe nga kontratat tashmë të lidhura me Covaxin, Pfizerin. Dhe gjithashtu kemi dhe një seri mraveshës tjera cilat janë duke u bërë efektive, si për shëmbull 50.000 vaksina të Sputnik të cilat pritën që të vinë së shpeti dhe sigurisht me disponibilitetin e tyre do të kemi dhe hapi dhe zjerim të fashave.